Elda Menga po ndjek sot protestën e radhës së opozitës përpara Bashkisë së Tiranës, e para protestë që nga protesta kombëtare që u zhvilluan në kryeqytet. Elda, si po zhvillohet kjo protestë? Doris, protesta sa po ka përfunduar, ka zgjatur më pak se 45 minuta, ashtu si kurse ju e përmendat, në fakt kjo ishte protesta e parë pas protestës së 7 tetorit në Bashkinë e Tiranës, ku duhet të ishte mos bindje civile të paktën një ditë më parë kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nga balkoni i tij bëri thirrje që të merret me forcë dhe të nxirret kryebashkiaku Erjon Veliaj, por në fakt thirrjet e tij e po ashtu mos bindja civile e shpallur tashmë nga Partia Demokratike nuk është reflektuar në protestën e sotme. Më shumë masa mund të themi kishte marrë për mos bindjen civile policia, e cila kishte bllokuar dhe blinduar godinën e Bashkisë së Tiranës. Në rrishtin e parë ishin vendosur efektivat e policisë, në rrishtin e dytë kishin forca të ndërhyrjes së shpejtë dhe shqiponjac të përgatitur me të gjitha masat mbrojtëse për ndonjë akt ekstrem të opozitarëve, por më shumë policë mund të themi kishte se sa deputet. Kjo protestë është bojkotuar, mund të themi, apo braktisur nga pjesa më e madhe e grupit parlamentar demokrat. Vetëm 3 deputet të Partisë Demokratike kemi bënë re në këtë protestë: Flamur Nokën, Durata Çupin dhe Tomora Lizotin. Ndërkohë, rezultati i vetëm i kësaj proteste ishte sërish kaosi dhe trafiku i rënduar në kryeqytet për gjatë orës që është mbajtur kjo protestë, pasi kujtojmë që policia merr masa në bllokimin e trafikut në të gjitha hyrjet dhe drejtimet drejt Bashkisë së Tiranës. E me sa duket, edhe në këtë protestë ka pasur një trafik të rënduar për shkak të protestës së opozitarëve, të cilët prej disa javësh kërkojnë dorëheqje nga detyrat e kryebashkiakut Erjon Veliaj.